Qeveria Kurti ka dështuar në Strasburg në lobimin për antarësimin në Këshillin e Evropës. Komiteti i Ministrave të Jashtëm ka shtyrë pa afat miratimin e raportit të ish-ministres së jashtme greke, Dora Bakoyanis. Miratimi i këtij raporti do të mundësonte antarësimin e Kosovës në këtë organizatë panevropiane me 46 shtete anëtare në përbërje të saj. Shkaku kryesor ishte mos miratimi në kohë i draftit për bashkësinë e komunave serbe, që nuk i është dërguar ende gjykatës kushtetuese në Prishtinë. Krye diplomati shqiptar Igli Asani u tha ministrave të jashtëm të Këshillit të Evropës se mos shqyrtimi i kërkesës së Kosovës për antarësim në këtë organizatë ishte një mundësi e humbur. I cannot but bring here a concern as there is an inconsistency that must be addressed. The request from Kosova. Shpreha kishardhjen ton që ky ministerial nuk ishte në gjendje të shqyrtonte kërkesën e Kosovës për antarësim në këtë organizatë. Mbështetja dërmuese e asamblesë parlamentare në prill pasqyroi një përkushtim për solidaritet dhe përparim që duhet të ketë zë. Është e nevojshme që edhe qeveria e Kosovës të veprojë menjëherë për përmbushjen e zotimeve të ndërmarra. Pala shqiptare do të vijoj përpjekjet e saj për të përmbushur çfarë i detyrohet popullit të Kosovës. Ministri francez për çështje evropiane Jean-Noël Maron ka thënë se në këtë fazë ekzistonte rreziku që çështja e Kosovës të shkaktonte përçarje me shteteve anëtare të Këshillit të Evropës.